Do të flasim këtë moment me pedagogën dhe ekspertën e komunikimit Entela Idri, sa i takon ngjarjes së ndodhur dje ku një burr i mori jetën tre zonjave, tre grave dhe plagosi tre të tjera, por edhe për dhunën e ushtruar gjatë javës kaluar ndërmjet nxënësve të një shkolle nënvjeçare në kryeqytet. Entela, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, Entela, mirë se gjeta. Nuk është e këndshme dhe shumë e hishme ta fillojmë mëngjesin me të tilla diskutime, por aktualitetit s'mund t'i shmangemi aq më tepër kur bëhet fjalë për dhunë që degradon deri në vrasje për vajzat dhe gratë. Si e ke përcjell lajmin? Më beso që ditën e që ne vendosëm që të diskutojmë këtë temë së bashku. S'kishte ndodhur kjo? Jo, ideja është këtu. Unë kam shkruar kundër dhunës edhe në mediat, edhe më parë, edhe më hershëm. Mund të kem që ndër penat e para që kam folur që dhuna është ajo e cila i tjetërson shoqëritë, edhe nuk është që në ndikimin e një dhune njerëzit bën më të mirë apo etj. Po ne shikojmë që sa më shumë po flasim për këtë gjë, duket sikur më shumë po intensifikohet. Ndoshta mund të ketë qenë mungesë informacioni, më parashme që ne nuk e kemi pasur, se nga njëherë ne themi janë ulur shifrat, jo, në fakt ne s'kemi pas informacion, janë rritur shifrat. Domethënë është sensibilizuar shoqëria, njerëzit denoncojnë. Jo, në fakt nuk kanë pas, ne nuk kemi pas informacion. Domethënë në një farë mënyrë në shoqërinë tonë dhuna ka bashkë ekzistuar, që në fillim të herës, por tani është tjetërsuar në një formë të frikshme dhuna. Që do të thotë, nëse do të trajtojmë problematikën më parshme, do të thotë nuk do doja të vendosja gjyshe në asnjë vend, sepse në momentin që jetën të janë marrë, ne nuk e zhbëjmë më dot këtë që ka ndodhur. Do të thotë, një bi mungon një familje, apo një nën i mungon një fëmijë, apo një motër i mungon një vllai, apo një motër tjetër, dhe kjo gjëja nuk zhbëhet më sado që ne të flasim sot këtu, për atë që ndodhi dje. Fakti që ka pas precedent dhe fakti që nuk janë marrë masa ose fakti që ky njeri nuk ka qenë në survejim, është e frikshme. Do të thënë një person i cili bën vrasje tre fishe, të tre fishe. Dhe nuk pendohet. Jo vetëm dhe kërkon nuk pendohet, të një vrasje të katërt. Jo vetëm që nuk pendohet, por kishte precedente në koherencë edhe të mëparshme dhe në kronologjinë e tij të këtij individi dhe të shumë individëve të tjerë ne shikojmë që ka prirje të tilla. Do të thënë minimalisht ai institucioni i psikologut të këtyre institucioneve do të funksionojë në sensin. Do të thënë bota ka një lloj mirë funksionimi të faktit që këto njerëz monitorohen dhe ser her pas here thirrën, takohen, ndiqen çfarë po ndodh me jetën e tyre etj. Në Shqipëri nuk ndodhen në arim në këto lloj gjërash. Dhe ne flasim pasaj që bota ka raporte shumë më të larta krimi se ne. Po ju e nuk e fol për miliona banor, kurse këtu popullsia shumë e ulët. Dhe të ketë këto lloj raporte shkrimi është e frikshme, është e frikshme. E dyta dhe më rëndësishmja gjithmonë target janë gratë. Femrat. Pse gratë? Do me thënë, sepse unë besoj që ne vazhdojmë të keq çdo gjë është e edukimi, ne kemi diskutuar edhe herë të tjera dhe gjëra të tjera së bashku. Unë besoj fort që në vitet e para të jetës çdo gjë është edukim. Nëse një nënë mëson djalin e saj që femra nuk preket, femra nuk vritet, ndan rrugët e jetës, e lejon të ikë, nuk të përshtatet, nuk kemi përputhje karakteri, ti nuk e edukon dot me gjërat që ti do. Pra ne në marrëdhënie përpiqemi të edukojmë njëri tjetrin në një farë mënyre. Unë me gjërat që do, ai me gjërat që do, dhe nëse ne në kalimin e periudhës kohore nuk arrim ta bëjmë këtë gjë, atëherë rrugët e jetës ndahen po, shumë e thjeshtë. Domethënë, jeta është gjë më me vlerë që ne ka. Domethënë, mos ja merr. Ti ja morë lumturinë, gjërat nuk funksionojnë për aq vite. I morë vite jete, duke bashkëtuar me ty, lëre me kaq. Funksionoj, po, lëre të ikë, sepse kjo gjë nuk prodhon lumturi për asnjën nga palët. Nuk është që kjo prodhon lumturi për atë që, për femrën dhe s'prodhon për mashën, prodhon për mashën për femrën. Kjo është e vështirë dhe është gjendje degradive psikologjike për të dyja palët. Kështu që në të tilla raste ne duhet të mësojmë fëmijët të lënë njerëzit të ikin. Ashtu siç ne realisht bëjmë gjatë ciklit të jetës, ne kemi mikesha që i duam fort, por kur shikojmë që nuk na përshtatin, na dhën po i lëm të ikin. Domethënë kemi njerëz, ore ne kemi motrën dhe vllajin, po secili marr drejtime ndryshme jetë. Një jeton diku dhe po ne është e dhimbshme kur na ikën. Po ne lejmë tiki. Si nuk më lejmë tiki, është diko që sështë joti, së të përket. Dhe më thënë, janë dyqone që bashketojnë për ndërtuar një kupol të lumtur, dhe nëse lumturia nuk është funksion një kësaj kupole. Ku mendon se ka dështuar shoqëria, shteti, institucionet në rastin e djeshëm? Në fakt, ne jemi të gjithë bashkë në dështim. Dhe më thënë, unë nuk vendos, e thashë në fillim, nuk e vendos unë, pikat. U përpoqat i përfshia të gjithë shoqërinë dhe institucionet. Unë besoj ka dështuar këtu është familja. Dhe më thënë, nuk kemi rritur me burra, ne kemi rritur meshkuj. Një mashkull nuk përdor forcën e komunikimit, por përdor forcën e dhunës. Një mashkull nuk përdor forcën e logjikës, por forcën fizike. Kurse një burr është një gjë tjetër. Burri e di që forca e komunikimit nuk është ngritja e zërit. Është, domethënë kur fjala arrin të krijojë ndërveprim.
se fjala nuk arrin të ndërtojë ndër veprim, as dhuna nuk ka për të bërë. E përkeqëson madje. Degradimi i dhunës pastaj janë gjendje psikologjike që psikologët i trajtojnë dhe i dinë shumë mirë që njeriu kur fillon në ato hovet hormonale nuk arrin të kuptojë më. Vetë kalon në gjendje depresive, në gjendje të pashëndetshme mendore, por në rastet konkrete gjendjet e pashëndetshme mendore nuk i bëjnë dëm vetëm atij. Marniet është shumë e rëndë, është tragjike. Unë do të them, nëse ato njerëz që merren me feminizmin sot duhet të janë çuar historikisht në protestë sot let heshtin. Nuk kanë bërë asgjë. Të lutem më mirë let heshtin. Nuk kanë ditur të bëjnë asnjë gjë. Ti thuash një gruaje normal, ndërgjegjësoj. Ndërkohë që ajo nuk ka asnjë opsion tjetër jete, është si thuash shko vritu. Pra ne duhet dimë edhe ku t'ja japim këshillat për ndërgjegjësim personal. Duhet dimë edhe ku t'i themi rritu personalisht, kë respekt për veten, kërko drejtat e tua, ku? Çfarë shanse që ofron ti asaj femre që po i mëson të drejtat e veta? Ja këto shanse që ne po i marrim sot. Këto janë shanset. Është pra, nganjëherë edhe ndërgjegjësimi do hapësirën e vet. Do kulturën e vet, do zonën e vet, do të thënë, nuk mundet një person që jeton në një zonë rurale të ketë të njëjtin integritet dhe të njëjtin integrim si një person që jeton në një zonë qendrore apo në krye qytet edhe më shumë. Edhe nga qyteti në qytet ka diferenca kulturore të jashtëzakonshme. Dhe në raste thash në këto raste, domethënë që janë raste pa precedencë, nuk ka lidhje me gabimin në një personi dhe është konflikti ndër me dy personave. Kjo është një individ që siç e kishin shkruar sot mediat serial killer. Po unë besoj fort që ky nuk është një individ. Ky është një dukuri shoqërore, shoqërisë tonë. Dhe ne e dim shumë mirë se sa gra janë dhunuar gati deri në vrasje dhe ka shpëtuar 100 sekondit, po shpirti i tyre është vrarë atit. Lëri njerëzit të ikin, bien tënde të dojë që ta lëmë të tjetrit të ikte dhe mos u ta briste. Lëre tjetrin të ikë, të vazhdojë. Do ta mendosh që individi që Dan Hutra që ka kryer krimin nga bashkëshortja e parë që e ka vrarë në 2007 ka një vajzë. Prandaj po them, i ke marrë, do të thënë, bijën një babai dhe nënën një fëmie. Mos ja merr, ti nuk e do, po ata e duan. Lëre tjetrin të frymoj. Nuk është nuk përshtatet dhe këtë nuk kuptojmë ne si shoqëri, që të lësh tjetrin të frymoj, kjo është burrëri. Të lësh tjetrin të vazhdoj jetën. Për te asaj që ti, se ne hymë në marrëdhënie pronësore me njerëzit. Po. Ne nuk hymë në marrëdhënie sentimentale. Ky është problemi jonë si shoqëri. Çashe i imja, është e imja. Okej, jam dakord që janë ca gjëra të mia, po jo pronë. Më përkasin për sa kohë ato duan të më përkasin. Në të kundërt. Dhe janë hirë të largohen për sa kohë nuk duan të përkasin më. Nëse ti në një marrëdhënie nuk të lidh lidhja emocionale, do të mbaj dhuna, do ta mbaj dhuna atë. Ok, po ti kur nuk je, çfarë do bëj personi? Gjeneron dhunë edhe jo vetëm gjeneron dhunë, por nuk prodhon lumturi, sepse ti pretendon që ti rrinë në një marrëdhënie për hatër të lumturisë dhe për të ndërtuar një gjë të mirë. Ja vërtet. Ne prandaj dashurohemi. Dashuria është gjë më e bukur në botë. Në këtë marrëdhënie përveç që ka mbaruar dashuria, ka mbaruar dhe respekti për qenien njerëzore, jo respekti ndërmjet individëve, se nuk ekziston më. Pa ai nuk e shej më si qenie. Tjetrin. A e shesi një pron, pra unë kam një tavolin, kam një televizor, kam një dritar, kam dhe i grunë shpi. Po, e barazon me sende, me objekte. Po, dhe kjo është ajo çkat, është reflektimi edukimet. Janë djemë që arritur me nënat që janë parë si prona në shpi, me gjyshe që janë parë të tila në shpi. Ka ardhur koha që në qofë se ne na dhëmë që na iku një bi, që imësojmë djemë vetan të lënë femra të iki në jetë. Të largohen nga femra që nuk i zotrojnë dot, potencialisht, intelektualisht, emocionalisht. Ti nuk je good enough, çfarë të ka? Do të thënë këtë duhet të kuptojmë ne që fëmia jonë në një marrëdhënie duhet të hyjë për lumturi. Në radhë parë për të qenë veti lumtur, se njëri ne jemi që ne egoiste. Atëherë ti jemi vetë lumtur. Do të jenisim nga veti. Po mirë, okay, shumë mirë, atëherë edhe ti ti je i lumtur. Dhe ti duhet të gjenerosh familje që prodhojnë lumturi. Ka edhe ca probleme të tjera shoqëria jonë që ne në një familje prodhim familje kushdo mbi zotroj. Po. Në tekstin e kasës së dytë, në gjuhën shqipe, është një tekst që mua më ka godit aq shumë dhe nuk ikë nga ky tekst. Nuk e di kush ka qenë ajo duar art që e ka futur në tekstin e gjuhës shqipe dhe thotë: "Mua afroi një gjysh, u afroi një gjysh një vajzë e vogël dhe pyese si quhesh, si ajo vajza nuk po i fliste. S'ma të teorinë që mos i flohet panjorit. Në një moment gjyshi thotë: "Kush zotron, kush mbi zotron shtëpinë tuaj?" Vajza nuk ju përgjigj. Ai fol derisa u acarua që ti nuk dëgjon dhe besoi që vajza nuk dëgjonte. Kur vajza largohet dhe krijon një distancë, thotë: "Gjyshi, në shtëpinë time nuk mbizotron asnjë. Ne përpiqemi të gjithë ta çojmë familjen përpara sepse ne duhemi." Dhe në fakt thelbi i familjes është që ne të duhemi.
Ne i duam fëmitan pa kushte. Pa tjetër. Se duat do të dush partnerin me kushte? Që do të thot? Ne nisemi nga marrëdhënie ekonomike, jam dakord, se duen, por nisemi varësisht nga marrëdhëniet ekonomike në çift. Vitet e pare në dashuria me flutra. Pastaj, po nuk gjeneroj ai ti umbet interesin edhe ku dëgjon. Jo, gjenerojmë bashk. Prodhem bashk, duhet të ndryshojmë këtë mentalitetin në shoqërinë tonë, nëse duam të integrohemi, të zhvillohemi, nëse duam të prodhem lumturi. Dhe ne themi që numri i divorceve në X vend është shumë i lartë, po më mirë jetë numri i divorceve se të jetë numri i vrasjeve. Po, shumë i lartë. Kjo është zgjidhje më e mirë. Po më mirë jetë numri i divorceve se të jetë numri i grave të dhunuar, është deformim personal. Ne nuk po e llogarisim fare qenien grua, e nuk e llogarisim fare. Po ti ke prodhuar qenie të vogla që pranojnë të dhunohen, që e shohin si mjet, që e shohin si zgjidhje, që do gjenerojnë familje që do dhunojnë. Se këta djemt janë djemt që janë dhunuar nënat e tyre në vegjëli dhe e shohin si të drejtë mashkullore ndaj femrës. Përderisa në familjen time kam bërë kështu, pse mos bëj dhe unë kështu në familje. Po, kjo është gruaja jote, po është nëna dikujt, është motra dikujt, është vajza dikujt. Dhe dikush është e bukur, nuk kanë njëti mentalitet për vajzat e tyre. Vajzat duhet të jenë princeshë, duhet të princërojnë aty ku do shkojnë. Rrallë ndodh që një baba dhunues të dojë që vajzave të dhunohet në jetë. Ka raste, po jo, po në tërsi. Jam dakord, po ka pasur dhe raste kur babalar kanë dhunuar nënën dhe vajzën dhe djalin në shtëpi. Dakord, ajo është ai kalimi emocional që unë të thash, kur të unë kalon limitet e veta, nuk e reflekton më, dhe gjëja del nga ky individi, dhe ne duhet ta menaxhojmë para se si kjo gjëja të bëhet gjë. Se po bëj gjë del, rritet, zmadhohet dhe arrim në qendrën që kemi arritur sot. Se ka pasur, nuk po flasim për raste ekstreme kur dhe babai ka vrarë djalin, ka vrarë dhe vajzën, kur dhe djali ka vrarë babain, ka vrarë nënën, por këto raste ekstreme. Nuk janë raste të shëndetit në një gjendje të shëndoshme ndore, se janë larg mend që një njeri mund të vrasë enën nga e cila ka dal. Si e shikon pse tre gratë vrara? Në fakt unë besoj fort që është ndaluar se ena, arma që ai ka përdorur ka qenë shumë e madhe dhe pa nuk ka arritur ta fshehë si duhet ose pasi përderisa ka arritur të vrasë tre gratë cilat nuk kanë qenë asnjë tim vend, as nuk kanë pas le të themi ka pra të gjë është nisur, pra të gjë ka dalur. Ka qenë e gjitha e programuar. Absolutisht, nëse nuk mund të marrësh një armë dhe të ecësh gjithat rrugë, se minimalisht do reflektosh nëse nuk ke një qëllim. Do reflektosh, ka qenë e programuar, absolutisht. Në gjithë të rrugë që ka bërë me armë, pse nuk u parandalua si pas të e vrasja? E para dhe më rëndësishme nuk besoj që ka pas gjatë autoritete policore, nuk besoj këtë pjesë, se po të kishe pas sigurisht që këtë gjë dhe ishe parandalua. E dyta, ne po këthemi në ato shëshorit e ftohta europiana, kure nuk ta shqetson më çfarë ndodh tjetrit në gjitur. Po, ne kemi parë video ku tjetri rëzohet se i bindë fikët dhe ne nuk ndalojmë të prekim. Pra kemi arritur në këtë ftohtësinë që jeta ime është personale ime dhe mos duhet të miks me jetën e tjerëve. Parim të ftohen, po kjo është ftohje njerëzore dhe kjo është shumë e trisht. Pjesa më e bukur që nis njerëzore është kur jeton shpirti. Në momentin që ti kthesh në një qenie automate, shumë personale, po ka një problem se kur ne rrezohemi duam që të na ngren. Duam një dorë që na zgjat, një dorë që na mbështet, një dorë që na fërkon supin që na pyet si je, që na shikon në sy. Ne duam një njerëz që të jetë për ne, po nuk jemi ne ai njeriu këtu. Po pse ndodh kjo? Po ftohemi si shoqëri, po kalojmë në këtë shoqëri individualiste dhe thers detyrimet dhe ndryshimet e diversiteteve sociale sjellin të mira të çështjet e tyre. Domethënë këto mund të jenë gjëra shumë të mira mbas 100 vjetësh për nipërit e mi, po momentalisht për mua nuk jas, po vi nga një shoqëri shumë e nxehtë, shumë e dashur ku njerëzit puthen dhe përqafohen dhe po kalojmë te shoqëria që njerëzit përshëndeten me dorë. Dhe ne na duket absurde para 20 vjetësh, po ta përshëndesit me dorë, unë do flisja për të gjithë ditën, ose do të mendoja gjithë ditën. Pse më folja ti? Kur ti sot më përqafon, unë them, wow, si kam mundsi. Ka njerëz që përqafon akoma. Ndërkohë, edhe mjekët e pranojnë, shoqëritë e ftohta kanë ardhur nga largimi i këtyre elementeve, por ka një gjë që mjekët nuk e thon dhe nuk e di pse nuk e thon. Ka katër hormone që çlirohen në momentin që ne përqafojmë dhe puthemi dhe duhemi. Janë katër hormonet e lumturisë që përmirësojnë stilin e jetës, ulin stresin, ulin në rastet mundësinë riskun e depresionit, ulin në riskun e sëmundjeve kardiake. Kështu që këtë mjekët duhet ta thonë që kur ne duhemi jemi më të lumtur dhe jetojmë më qartë dhe jetojmë më shëndetshëm. Kjo është e vetkuptueshme, po nuk ka rritë ta kuptoj pse të mos e bëjmë të gjithë bashkë këtë gjë. Dhe besoj që kemi mundësi për ta bërë. Aq më tepër ajo që tregoj dje, ajo që ndodhi dje, na bën të kuptojmë. Ikthen mbrapsht të gjitha, patjetër jam dakord. Na kuptojmë që jo, ne duhet të përpiqemi, por në këtë ka. Ndoshta jemi përpjekur kaun në kundër, jemi përpjekur gabim. Domethënë duhet të përpiqemi në atë kaun që nuk e vdes njerëzoren te njeriu.
Se ne gjithmonë kemi marrë një edukim ku na thuash, a mundesh me qenë njëri se ti profesionist do bësh, ti një shkollë do e marrësh, ti një punë do e bësh dhe do mbijetosh në këtë tokë, se çdo qenie në këtë tokë mbijeton në një mënyrë apo në një tjetër. A mundesh të jesh njëri? A mundesh të jesh njëri? Dhe kur thuhet njëri, është një diapazon shumë i gjerë gjërash, është emocionaliteti, është ndjeshmëria, është kujdesi për tjetrin, është mos i bësh tjetrit atë që nuk do të ta bëj tjetrit ty, është të kujdesesh se kë ke fqinj. Do me thënë, po t'i vësh re, janë ato momentet ku njëri me një pjatë ushqim, shkon të fqinj dhe i bje derës. Pse, ka ngordë për buk? Jo, ndërton një qënjen, ndërton marrëdhënien, ndërton pjesën humane me njëri tjetrin. Kështu që besoj fort që kjo pjesa po humbet në shoqërinë tonë, jo plotësisht, se derisa të vdesim në të brezit zic, që kemi lindur në shekullin 19, nuk ka për të ndodhur, po mbasi të ikim ne, besoj, kam dyshimet e mia. Do kaloj, do ta zbutim pak situatën, por nuk është aq aq e lehtë, sepse ajo është më e dhimbshme, kjo është më e dhimbshme. Se nëse trajtojmë një problem me njëri me probleme psiqike që bëri këtë gjën, shkenca e një këto lloj problematike, po, ai nuk reflekton më dhe veprimet e tij nuk reflektojnë si vrasje. Reflektojnë si e drejtë dhe ai edhe po ta pyesësh brenda vetes, ai thotë un kam bërë. Logjikun kam pasur të drejtë dhe është jam. Është një qenie dhe gjykohet nga gjithë shoqëria dhe e segmentojmë. Po kemi pastaj turmën, ato vajzat adoleshente dhe djemt adoleshent, të cilët japin drejtën të dhunojnë njëri tjetrin për një fjalë goje. E di çfarë më dhe mua e të linë më shumë, jo dhuna në rrugë, apo në shkollë, apo në shtëpi, apo ndërmjet adoleshentëve, apo mbas pallatit, apo grupe që përplasem. Mua më dhëmb ai i treti që merr kamerën dhe i filmon. Ne po gjenerojmë një shoqëri, ne po gjenerojmë një shoqëri që merr përsipër të pranoj dhunën. Ata madje që filmojnë qeshin, oh. Edhe ka persona që futen për t'i ndarë dhe po t'i vëshëri i ndalojnë këta që duan t'i ndarë. Jo, po t'i ndaj. Lëri, lëri. Do me thënë, ne po gjenerojmë një shoqëri që po kënaqet me bullin, me bullizmin. Nëse para 10 vitesh dhe fiks para 10 vitesh, mbajmë në shkollën e tim biri ku ndodhej në rast i tillë, djem të revoltoheshin vajza dhe i ndanin edhe i gjykonin këtë personin që bullizonte. Sot shoqëria ndahet në dy grupe, në shkolla ndahet në bullin edhe ata që duart rokasin bullin, edhe nga ana tjetër ndahet në të doptin, edhe që mbetet vetëm, që diskriminohet, që nuk ka më shok, që njerëzit i largohen, dhe që kësaj turme si linde drejta, që nuk e di ku e kanë marrë, për ta bullizuar në vazhdimësi. Unë gabimin kryesor këtu prapë e lejtë familja. Në shpinë time nuk mund gjenerohet një vajzë që bullizon vajzat e tjera, sepse unë i rinë në kokë dhe i them, s'ke drejt mbjet në tjetrit. Me zi rrisi në natë të tyre, kush e ti që ta dhunosh, ka bo një gabim, ka bo një faqë, që ka lidhje me shkollën, bëhet një takim me zyshun kujdestar, me drejtoresë, me prindin, dhe gjërat diskutohen, dhe gjërat zgjidhen. Jam dakord, dua të të ndërpres në një moment. Jam shumë okay me atë që thua që ti vajzën e edukon, që të mos gjukoj, pare gjukoj, cënoj, tall, përgojoj jetën apo veprimet e shoqes së saj. Patjetër. Mendon që ndodhe një jetë e gjë në familjen e asaj vajzës, kundrejt vajzës tënde apo vajzës time? E di kush është problemi? Se do unë kam këtë sfidën shumë të madhe. E di na, di kush është problemi jon, që ne gjithmonë gjykojmë a do ta bëj tjetri. Jo, po jam dakord. Jam dakord, po ne kemi po gjykojmë. Nuk e bën këtë, po kur e bën ai tjetri, çfarë duhet bëjë? Do vetë mbrohet. Atëherë, shumë bukur dalim, do të thënë ne nuk e kemi mësuar të bëj bullizëm fëmijën, po kaj, por duke i ushtruar bullizëm ai tjetri do ta kthej në të njëjtën monedh dhe të dyja bëhen bullizuese. Ka një problem. Këtu prap ja kthej familjes problematikën, se dhe prindër që shikojnë që vajza të vjen e çar, të vjen me gjak, që shikojnë që vajza vjen kokulur gjithmonë, që vajza ka një trishtim të vazhdueshëm. Ku jeti më prind që nuk po shqetësohesh, që kjo gocë ka diçka që nuk shkon? Sepse duhet ta vëre edhe prindit e fëmijës së bullizuar. Ja bullizuar ka frikë të shpreh, sepse do më rrafin prapë nesër, do më presin jashtë shkollës, nuk është halli do e rrafin të shkolla. Do më presin të rrugat e kursit, do ma bëjnë jetën ferr dhe më mirë po duroj një trafër sot, se ta 50 trafëra nesër në grup. Se kështu kanë vajtur, domethënë ne kemi vajtur te gjendja e getove në Amerikë, të nivelit kaq të frikshëm të ulur sa dhe po këtë po shpjegoj që turmat, domethënë qeshin, kënaqen nga jasën. Dhe janë turma shumë të ndaja, se janë ata që nesër do e mbajnë këtë vend, do bëjnë qenjet. Ata do jenë drejtuesit nesër. Që do thotë, do jetë një drejtor që s'ka problem që t'i mbytën njerëzit në institucion, madje t'i marrë edhe telefonin të bëj kamerë. Të mërshme. Ti, në momentin që ndihesh keq, nuk rrezosh dhe nuk shqetësohesh se u vrapë, por ka kush ndori kamerë me të bëjë video. Kush të filmoi, po. Po, dhe që qosh me brabë dhe pasaj futesh me një skuta dhe rëngon edhe lëngon halën që kalove. Dhe që nuk pyt më njëri që rali ke, por thonë si mund të qeshim në me të keshën e tjetrit. E di që a më pëlqenë mua të kjo pjesë, vëtëm një që,
që bota është aq e rrëmbullakët, se që në momentin që ty të ndodh kjo gjëja, të tjerë njerëz qeshin me ty. Është e dhimbshme dhe ka mundësi që këto vajza të reja të reflektojnë dhe të kuptojnë një gjë, që nesër do jetë fëmia jote ose ti në atë lloj gjendje. Është e frikshme, është e tmerrshme, por është diçka që do të gjejmë me patjetër. Që kthehet. Që a ka mundësi që të fillojmë dhe të reflektojmë? I kemi humbur shpirtin, këtë po të them. E kemi humbur shpirtin. Në moshën time dhe tënde nuk ka bërë vaki që të rrifem, por dhe nëse ndodhte, ne i bënim gjyqë ne njerë si moshatar, le, pas e që merresh zysha kujdestare, merresh prindit, gjaj bëja që madhe sa nuk guxonte të më ta mendonte njëra apo tjetra. Dhe ne mërit, unë jam rrit mbrezi në 97, ku ishte çdo gjë, as shtet as ligj që ne themi autoriteti. Autoriteti je ti. Po, familja. Autoriteti është nëna jote, është autoriteti jote që të ka edukuar ty. Me të mirë, me rregull, me striktizëm, si qënje, pa dhunë, por duke të diktuar ty sjellje. Dhe nëse ti shikon një nën që nuk e ka problem ta shty tjetrin, se ka çantën firm, ta bullizoj tjetrin, se ka akletet këqija, qa mendon që gjenerojmë ne? Bullizëm. Bullizëm. Njërin nga dy rastet e kaluara, sepse para kësaj të kishte edhe një rast javën përpara të vajzave që rrihen në një gjimnaz në Sami Frashër ose në Partizan, nuk e di sakt. Dhe dëgjoja ti mbirë që shpjegonte që ajo vajza i kishte thënuar nënën që kjo vajza ti nuk e kishte edhe diçka shumë e gjatë. Pra, gati justifikonte që kush është ajo ti ngjalli nënën në varr. E kuptoj. Deri diku është humane. Po. I thesh, po dukur e rrahi, edukoj mam. Edhe ngeli, rinë të mendoj, mami nuk edukoj njerëzit, duke i dhunu se akumulojnë dhe në rastin e parë ajo ka për ta ribullizua të vajzë, kur kjo tjetra që e ndimojnë mos të jetë më, ajo ka për ta ribullizu, madi ka për ta kthy më keqë, dhe këto gjëra qojnë në vrasje, këto gjëra qojnë në vrasje, akumulimi i vazhdushëm i mbi dhunimit që në vrasje, është një bullizuas që e vret, ose është një i bullizuar që s'duran më dhe e vret. Po. Kështu që këto gjëra duhen diktu dhe nga institucionet e shkollave. Do të thot, evidentove një grup të thunshëm, se ne kemi e zide i përjashtojmë, se e që nuk zidet problemi duke e në rrugë. Për kundra jo, si? Ti ke një institucion psikolog, që më falë që po e them këtu, po institucion, një drejtori arsimore, ministri arsimit, duhet të ndërgjegjësohet që këtë institucionet nuk duhet të flej më gjumë. Që dy institucionet nuk mbush letra dhe thot i bëra ore dhe marr lekët. Jo, kjo institucione mos punoj me gjithë shkollën, po të punoj me individ që kanë. Vërtet janë probleme. Po, se ndoshtë ata duan të flasin, mund të janë qënja normalis. Janë qënja normal, janë fmi, mo janë fmi. Janë 15 vish, mo janë fmi, janë minoren, janë të papjekur, janë në moshën e hormonit, jo në moshën e logikës, ku hormonit flet 5 herë më shpejt se mëndja. Duhet ullet dhe t'i shpjegohet që gjërat që ndodhin, ti kuptojmë, ti flasim. Unë kam qënë të 10 vite, një dekadë. Në tila raste s'kam marrë kur, më madje as nuk i kam çuar t'ia vërejtje në përdrejtoria në presidencione. Jam uli, kam marrë dhe jashtë shkolle në kafe, jam përpjek t'i kuptoj. Se vin nga familje me problematika shumë të thella. Mendon që ka të shtuar, dua të them, me gjysëm zëri institucioni familjes në vendin tonë? Unë aty e gjegjit problematikën, nuk e gjen asnjë vend tjetër. Nëse ti ke ndërtuar një institucion të dështuar, ku ti nuk merresh me pjesën edukimi, është art, është detyrë, është mision, është, e tham të dyja me egoj, është mision, është profesion. Ti ke një profesion X që mbaron në moment që ti ndron profesion, po ti ngelesh nën gjithë jetën. Kjo nuk ndryshon që ditën e parë që vogëlusha ka çel syt. Atëherë, ti duhet ta bësh detyrën tënde. Jemi shumë të zënë, po ti ke mundi ta ndikësh fëmijën me telefon, të komunikosh, të çosh një zemër, ta pyesësh si je, kur kthesh në shtëpi, duhet të ketë një kohë produktive që ta shikosh. Jo shumë, po çere kore, se ti e skanon fëmijën tënd. Se ti e skanon rrudhën në ballë, rrudhën në sy. Që në momentin kur thot mirëdita, kuptohet. Po, i shef ngjyrën e lëkurës, çka ka ndodh. Nëse nuk alarmohesh ti, çfarë ndodh? Më falni. Nëse nuk alarmohesh ti, çfarë po ndodh me fëmijën tënd? S'mund ta presësh gatë të tjerë. Kështu që unë besoj se duhet të shqetësohemi për atë që do vi më mbrapa. E di çfarë duhet të ndodhte në këto raste. Nuk duhet të shoqërohen voglushët në rajon, por të shoqërohen prindit. Dhe nëse prindit shoqërohen, si është ajo historia e djalit që nuk ishin të anën dhe mori vezën e komshiut, ja çoi në shtëpi. U gzuan nëna se hëngrën. Në limitin ekstrem të referisë. Pastaj i mori pulën. U gzuan e hëngrën. I solli dhe lopën, u gzua kur u rit, e kapën dhe e dënuan me vrasje. Dëshira e vetë me djalit ishte merri në gjuhën e nënës time dhe ma prisni, sepse nuk më ka thënë njerë mos, që do të thotë, duken të egra, të thunë që me këtë fjallet mos.
po nuk janë krijuar kot, nuk janë në fjalor vetëm për të mbush reshtat. Mm. Ka sa gjëra që ne duhet t'ja themi fëmijëve tan. Unë nuk jam për dhunimin e fëmijëve. Ama sa gjëra që nuk jam për komunikim me ton kur fëmia gabon. Se unë i vë zjarin shkollës në thojza, po mi bëri që fëmijës tim. Po të njëjtën gjë i bëj fëmijës tim, çfarë i bën që një fëmijë tjetër. E, po duhet jetë tek të gjithë. Domethënë, nuk të gjithë prindrit kjo lloj gjëje. Ndjeni, nuk e di më ashtu zëri. Do ta mbyllim tani. Jo, nuk ka gjë. Edhe këtu dua ndaloj. Në momentin që ne do fillojmë të bëjmë maksimalisht detyrat tona, atëherë ne mund të kërkojmë llogaritë të shkolla te prindi tjetër. Nuk ndodh kur një konflikt, po nuk ishin dy. Mm-hmm. Nëse kjo vajza që bullizohet shkon në shtëpi dhe i tregon nënës që ndodhi, nëna shkon dhe e para ndalon atë që ne pam atë. Po. Sepse babai shkon dhe flet, po dhe ne ku shkojmë, nuk shkojmë për të zgjidhur gjërat. Shkojmë me agresivitetin për ta luftuar fëmijën e tjetrit. Jo, fillo të kuptosh se ndoshta është fëmia jote. Fëmia mund ta ketë gabimin. Dhe ne nuk themi kurrë që ti themi fëmijës tonë çfarë ka ndodhur, pse çfarë fajke. Dhe këtë raport të drejtë sinqeriteti, sinqerisht, unë jo që jam këtu dhe jam televizion po e them, kam ndërtuar një raport të jashtëzakonshëm vërtetësie me të tre fëmijët, sepse nëse si fal unë, kush do i falë, dhe nëse si gjykoj unë, kush do t'i gjykoj. Mm-hmm. Pra duhet bësh me fëmijën tënd avokatin dhe gjykatësin, në mënyrë të artit që mos ta bëjnë të tjerët avokatin dhe gjykatësin me të. Që ta kuptoj kur ai tjetri është duke e cënuar, apo ta kuptoj kur ai po cënon dikë tjetër? Me të drejtë më shqetëson më shumë ke e dyta, se fëmijët e mi merren me artë marciale dhe do të thënë nuk para ka ndodhur që të ti cënoj, në sensin ti cënoj dot fizikisht kush. Ja është dashur të vetë mbron momente ndryshme në jetë. Nuk kam ndier mirë që ma kanë thënë në fazën 2, pra sepse nuk e kanë kuptuar mirë sinjalin e herës parë, ata se kanë lexuar si duhet, që po ndon vi diçka prap. Se ata precedente që sjellin precedente, po nuk i zgjidhe problemet, po nuk i zgjidhe, po nuk i diskutove, po nuk i dhe forcë fjalës, pastaj mjeti mbetet dhuna që nuk është zgjidhje. E vërtetë. Nuk është zgjidhje, sepse mendoj, ja e rrafëm dikë, e dhunuam dhe u zgjidh. Ajo dikush do mbledhi 5 shok, unë do marr 6, ti do marr 8. Dhe këto gjëra shkojnë nëpër ato dhunëra që ndodhin nëpër gjimnaze me thika. Dhe po e them me bindje të plotë, është era parë që bie kaq fort se gjës. Nuk janë përgjegjësi institucionet arsimore. Është familja. Unë nuk mund të di çka ka akumuluar fëmia ot natën. Nuk e parashikoj dot. Nuk është në dorën time. Kështu që jam me fëmijët, ata janë fëmijë, duhen trajtuar dhe duhen ndihmuar. O njerëz, mos vraponi mbas jetës, fluks, lek, para, fluks. Gjëra, biznes, pushtet, harone një gjë. Këto qënjet në jetë dalin e emrin tuaj. Gjithë jetën bajnë e emrin tuaj. Dhe ju gjithë jetën e emrin përgjegjës. Jo për sukseset, për gabimet e tyre. Të falenderoj shumë Entela që ishe në studio. Shpresoj që të tilla biseda nga ne, nga studio të tjera, nga programe dhe të ftuar të tjerë, të japin një ndryshim familjes shqiptare dhe shoqërisë shqiptare. Shumë faleminderit edhe për të që i trajton këto tema dhe të falenderoj jashtë masa se gjithmonë kap tema të cilat minimalisht ne duhet i flasim. Të përpiqemi të flasim. Arrim apo nuk arrim mesazhin e duhur, minimalisht ne duhet i flasim. Diçka do bëhet, jam e sigurt. Me patjetër.